për shumicën e shqiptarëve, thot zonja Kryemadhi, dhe natyrisht megjithëse nuk e përmend me emër Zotin Meta, po duket që është një reagim i drejtë për drejtë për Zotin Meta, ndërkohë që sot në Dark ka deklaruar që përplasja midis Zotit Meta dhe zonjës Kryemadhi vjen si rezultati i këshilltarëve të rinj që ka Zoti Meta në afërti tani në Partinë e Lirisë. Po e ka artikuluar edhe në daljen e pikërisht sot në Dark dhe nga ka gjithashtu madje ka thënë edhe diçka më të rëndë që nëse Erjon Velia nuk ka guxim ta sulmoj vet Altin Dumanin, nuk ka pse të karikon Ilir Medën për të sulmuar Altin Dumanin. Ja. Asa jo vetë nuk e beson këtë që thotë. Nuk kjo është e tepërt të thuet që karikohet Ilir Meta nga Erjon Velia se i ka thonë nëse nuk e bëndot a i tjetëri. Qo, këto janë unë i quaj qëndrime emotive. Ju duhet dini që Partia e Lirisë në 27 prill mbledh konventën dhe ka ndryshime thelbësore duke njësur që nga pikpamja organizimit, pra një nga pikat kryesore është nepotizmi, për të cilin Partia e Lirisë ka vuajtur dhe Zoti Meta ka thënë publikisht, pak në forumet e partisë, që e kam njësur dhe krahinizmi. Pra, do të ketë kuota, sepse aji ka kuptuar dhe ka pranuar në atë filim, do shta ka qenë elementi besnikëris, për të qenë partia kompakte, etjere, etjere, por, si duket, aje ka analizuar dhe ka konstatuar që ky parametër që aje ka menduar si sigjilo të sigures për partin, në fakt ka bërë efektin e kundërt. Mirë po sigurisht që këto nuk mund të riparohen me verbë. Këto duhet... Me aktet. Po, me aktet që ka partia, statuti partis me bazën cilë ndërtojt gjithë organizimi dhe jetë e partis. Dhe çështja e nepotizmit pasaj krijon pikërisht kryon këtë ndarje politike, sepse zonja Kryemadhi është në gjitha forumet drejtuese të partisë. Kështu që, në bas konventës, me hyrjen e statutit të ri në fuqi, do bëhet një zgjedhje, dhe një zgjidhje. Dhe zonja Kryemadhi del në pension. Pra ti po thuaj që zonja Kryemadhi po reagon se mbetet pa punë. E ke pyet, për një pyetje state ke, gati, këtu. Ma thuaj. Se ti e di që unë të kuptoj me të pame. Ma duke sigur diversiteti brënda familjes do më mishërojët si diversitet brënda partijës tani. Jo, jo. Pa lënë, do veprim politik. Pa lënë, pa lënë. Pa është interpretim këshu. Po jo më së është interpretim më të gjotë e një fundë. Dakor. Ajo tha që unë kandidoj me ide, tha nuk kandidoj me kandidatura. Faktikisht, statuti e lejë, sepse do bënë zjedit e forumeve, dhe e mund të kandidoj. Mirë po, kandidimi, e kupton, është qështje vote, pastaj. Mirë po, të dy nuk mund të rrinë. Sepse dhe të dy nuk mund të fitojnë. Pëse s'mund të rrinë të dy? Ja. Në statut është përjashtuar. Pra, kanë dënjur 20 e ca vjetë, nuk rrinë dote dhe njërë. A i thot që kjo ka sjellë. Oreja, Aleksandrë dhe Shqipë. Jo, jam skeptike dhe nuk mundë. Po kjo statuti do votohet në këtë konvent? Jo, statuti do votohet në konvent? Po pa tjetër. Se statuti, pa tjetër. Po ku e dini joj që konventa do vendosin si që thot Ilir Meta? Ja, ma thuaj. Ta shi dhe jërë. Para gjykim është. Po, statuti, këto... Këtë dhot, nuk rindot të dy e kanë vendosin. Dhe që parë më thaj që këta zbun sjedhje Rama... Nuk bëhet më, fiton Monika Kryemadhi në konvent. Po pra, nuk fiton Ilir Meta. Varet kush si jenë delegatët tani. Këtë po themi. Tashi, ne kjo është diskutuar në kryesi në Komitetin Drejtues, nesër në orën 6, është prap Komiteti Drejtues, i cili do t'i japi miratimin për në konvent statutin. E di kush është... Të lutem, ta mbaroj, kjo është ana formale. Shiko, unë e di që... Jo, po statuti a kalon nesër në këdë, apo në... Statuti kalon në konvent. Në konvent, po ku e dini ju pra që në konvent do ndryshoj? Më i zonjë, e, disi thuti, vete në ndeshje, ku e diti ti do luftosh për të fituar. Edhe brënda partijës. Pra, në regull, do luftoni pra, për të ndryshuar. Tashi, nga analiza politike që Ilir Meta ka bërë partijës Lirisë, ka konstatuar defekte në punën e saj. Do i shtrojnë konvent. Dhe testi... Gjakurin komplet segment formuli diktoti, këto janë analizat janë bërë se do i shtroj në konvent pra, avokat. Do shtrojt heqja ose përjashtimin nga partije Monika Kryemadhi? Je.
ose ndryshimi i statutit. Jo, përjashtimi nga partia, përjashtimi nga forumet drejtuese. Forumet drejtuese. Është ç'u bën edhe Emër Hoxha, valla, ti ishte nga biroja pastaj po vendos pas. Ore do flasim ne deri në datën 27 të punë kemi sa gjë që ndodhi. Ka dy mënyra. Por po na zgjoni kasika do bëra ku janë. Këta po thonë nuk kuptim. Nuk janë se thotë që unë jo tjetër. Është një show, mega show. Është një show. Pra do përjashtojnë mund. Po le më le. Do përjashtojnë kryemë. Është një show. Vetëm Ilir Meta bën show. Nëse Rama nuk bën show. Jo, jo, po thotë për në këtë rast. Unë kam këtë tezë. Më zonj. Pra, unë po them. Ti kujton se është lojë kjo? Po, ha? Mua kështu po më duket. Po të duket sepse dakor, ju duroni pak. Po artikuloni, jo, po jema nuk është punë turimi jonë. Kjo është përtimi demokracisë. Nuk na intereson do më thënë se qa po bëhet përënda. Ju them diçka. Ju them diçka. Është tek parimet e funksionimit të partive politike. Ju them diçka. Nëse më thua a priori jo, që statutin e ka vendosur Ilir Meta me ju avokat. Dhe Monika Kremadhi është jashtë. Çfarë të re sjell në politikën shqiptare kjo gjë njerëz? Se këtë pyetje duhet bëj. Kjo që po thonim ne. Jo, një çështje e brendshme që s'ka lidhje fare. Sigurisht këtu ku duhet flasun flisni juve. Jo, ne të pyesim. S'u po ju informoj. Ne flasim. Dhe po ju them. Ju thonë jo se ç'është instituti. Elçi më tha një ditë njëri, avokati do të smar vesh nga ligjet apo dhe kështu si ti thua ti ta nuk është. Po opsioni juaj është opsioni është pranë zotit me. Kuptoj se siç them unë. Tash un po jap informacion dhe un do dini që e kam aq jo, integritet. Shikom, o avokat, më fal, tash se me këto ironi. Me këto ironi. Ti më thua që nesër ju do propozoni ndryshime të statut. Po. Apo jo? Po e tha. Okej. Unë të thash. Nuk kapte procedura. Jo, unë të thash, statutin ju e ndryshoni në KD apo në konvent? Më the në konvent. Do kaloj në KD dhe KD do të çë konventës. Po dalë më njëri, po kjo, ora kjo është lëvizje politike, mund të ndodh, mund mos ndodh. Çdo gjë. Si puna e ligjit. Atëherë, ai ligji se një po, njëri statutin tuaj dhe parimet e tij. Do ketë president. Dhe s'mos president. E tha, prit, zoti Meta. Ta shikto të gjitha. Do ta miratoj konventa më zotrisë ti po tua. Dalë më zonjë, sikur e bëre nesër. Po ç'është kjo keqje e madhe që na ka gjetur? Po do ketë president tuaj, prit o vllazë, ti do. Ti do që unë të them çfarë do të ndodh datë 27 konvent. O gent, jo. Duhet më thua se ne do propozojmë se janë dy rrymë. Por ajo çfarë intereson publikut është marrëdhënia e këtij çifti politik. Dhe çarja e këtij çifti politik. Ktu jemi. Jo, çifti burre grua, jo çifti politik. Po nuk ka probleme. Aty më ngosit pastaj nuk më intereson nëse Iliri është në ishtim me Monikën apo jo. Para që ajo nëse ne këtu në studio do ta orientojmë tek marrëdhënia burr grua, kjo do ketë një shikueshmëri shumë të lartë se sa ke çifti politik. A kupton? Se është biçim Big Brotheri. Unë problemi është un po të flas për çifti politik. Po sakrifikoj atë sa do të bëj. Atë ja si burrë grua. Madje ne pam dje që Bora, goca e madhe, ishte në mbështetje të Monikës dhe jo të Ilirit. Tani spicat, po, spicat kanë hyrë për familjes. Anila. Është normale. Tash e para edhe lajmi më i shikuar ai ishte. Edhe për etik, se ndodh midis një burri dhe një gruaje, tani personal. Jo, jo, e di vetëm ata dy. Ne nuk po themi apo këtë po themi. Po ju ato kanë. Po s'po lini pra dal. Ne mangim faktin që këta janë dhe burrë grua. Ka dy mënyra. Dhe po ta lexoni se ju nuk dëgjoni këto inserte, si vë kod të dushi këto. Këto janë topic for discussion. Direktiva. Më dhe këtu do rrim, nuk do dalim. Ara. Cili ishte informacioni? Ja pra, unë tha kandidoj me ide, ajo që tashi e tha që unë nuk kandidoj. Iku, sepse ka dy momente, është elementi volitiv, kjo ti e zgjidh. Kjo është informacion apo ishte analizë kjo? Jo, jo, e tha vetë. Jo, e tha apo ishte, domethënë ti e di nga brenda ti këtë apo thjesht e nxorë nga fjala? Po brenda personi që fol. Ai e di nga brenda dhe nga deklarata. Jo, ajo nuk do të kandidojë. Do bëjmë raport për një gjë që mos u mbasi të kom. Pra statuti mund të pranohet nga njëri. Me sa duket Monika është dorëzuar, më fal, është dorëzuar pa faktin që kjo parti nuk do jetë më edhe e saj. Në qoftë se dorëzuar, pse ka dalë sot në media për të denoncuar? Pyetja është çfarë ka ndodhur midis këtij çifti që janë në këtë sulm publik ndaj njëri tjetrit. Pra ky është reformatimi i partisë që nga emri, statuti, antarësia janë bërë pranime sidomos pjesë e mirë dërmuese, ëh, sepse ju duhet të dini që vërtet në partinë e Liris janë futur duart. Si kupton juve këta që kanë ikur këta Nasip Naçot, Lefter Kokate, ë? Sa janë të Monikës ata? Për një sekond. Për një sekond. Nuk janë të Monikës. Fatos Flosi, ka ikur Spartak Brau, ka ikur shumë nga ikonish pra nga kjo. Ata sikën nga Monika. Po nuk do më thonë. Janë të Monikës. Po jo, jo, dëgjoj Gencin. Tashi
kur është diçka negative që i lirë. Vetëm në lirë dhe ne pakon që të... I përzuri i lirë i këta, ku vjen ke Monika, Monika e afron t'i largon. Jo, po përse përëndojmë të gjithë që ka Nika ta, që sa ta shiden për 5 lek të e rama, më mishë anikur. Po një sekundë, orë, gjë mu, a i punon për partin e lirisë, nuk punon të shuaj kreshërin tonë.